21 janari, gjykata e lartë jep vendimin me 27 shkurt. Rama, dosja e gjakut t'i kaloj spak. Gjykata e lartë do të vendosë në 27 shkurt nëse dosja e 21 janari duhet t'i kaloj spak. Gjykata e lartë do shqyrtoj kërkesën e familjes Nika. Do të jetë gjykata e lartë që me një vendim urdhërues do të vendosë se kush do t'i vijoj hetimet për 21 janarin. Prokuroria e Tiranës apo SPAK për të hapur hetimin e krimit shtetëror në bazë të vendimit të gjykatës së Strasburgut. Edhe kreu i qeverisë Rama në ceremoninë përkujtimore të 21 janarit tha se shpreson që gjykata e lartë të marrë një vendim me drejtësi. Në 13 vjetorin e 21 janarit, Rama e konsideron këtë ngjarje një krim shtetëror të pahetuar. Në fjallën e ti në krye ministrisë së bashku me familjarë të viktimave, me ministra, deputet socialiste, antarë të parti socialiste, Rama bëri thirje për drejtësi, që këtë radhë si pas ti vjen me pakës dritë në fund të tunelit për shkak të vendimit të gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Sot ky përkujtim ka pakës më shumë se sa thjesht shpresë në errësirën e plotë të tunelit të kërkimit të drejtësisë gjatë këtyre viteve, prandaj sot ndryshe nga herët e tjera, ne jemi së bashku, jo vetëm për të përkujtuar, por dhe për t'i thënë këto fjalë, sepse kam në fund pakës dritë në rrugën e gjatë të këtij tuneli, u shpreh kryeministri.